Ish një herë një mot një mëm shumë e mirë e kish 12 bi të hishëm. Të 13-ën kish një bi të bukur mbi shoqet gjitha, që ja thoshin Dorontin. Vasha u rrit e u bë për të martuar. Mirë po, nga bujarët e ati vendi, asnjë nuk e gëzoi. Të gjithë e dëshironin, askush skuzonte ta zërë nuse, sepse nuk e ndjente veten të Zotin ta merrte për shoqe. Atëherë, na vjen një trim i largët, i mirë, i hishëm, i fisëm, dhe nis dërgon shkes dallën dyshen që ta kërkoj Dorontinën nuse. E ëma dhe të 11 vlezrit e mëdhenj nuk donin t'ja jepnin, sepse trimi ndonë se i mirë e i fisëm ishte nga një vend shumë i largët. Vetëm i vogli, Konstantini, donte. T'ja japim, zonja mëm, thosha i, se trimi është i mirë, më ka hyrë në zemër. Konstantin, biri im, ç'po më thua ti kështu, ja kthente ëma. Aq larg do që ta shpirësh Dorontinën time. Se ne dasha për gzim nuk do ta kem. Se ne dasha për helm nuk do ta kem. Të ja besën, zonja mëm, se kur ta duash ti Dorontinën, qoft për gaz, qoft për helm, vete unë e ta sjell. Mëma dhe të 11 u bindën. E vluan dhe e martuan Dorontinën me trimin e largët. Bën dasëm 9 ditë. Të 10-ën, trimi mori nusen e shkoi te dheu i tij largët. Mëma e Vasha qan me lot kur u ndan. Shumë luftra u luftuan atë mot te dheuin, se kish ardhur i huaj ta shkelte ta pushtonte. Të 12 vëllezrit dolën të luftojnë për vendin e tyre dhe u vran një pas një të gjithë. Kur ju vra djali i parë, mëma shërëmtiu e tha: "Biri im, unë nuk kam helme, nuk do të qaj, sepse ti re për dheun tënd e më mbetën 11 bi të tjerë për luftë." Kur ju vran 6, që të 6 trima e të dashur, ajo derdhi vetëm nga një lot për secilin, e bëri vetëm nga një vajtim. Por kur nisën të vriteshin edhe të tjerët, mëmës ju këput zemra dhe lëshoi një shërëmtir të madhe sa u turoi tërë vendi. Mi e runç helmi madh të mos e kem Dorontinën pranë në këtë zi që më mbuloi shtëpinë. Kur u vra djali i fundit, Konstantini, mama shkuli leshrat e bardha e thirri: "Bo, bo, vdekje, në mosura vdekje. Ti më more të 12 bi e tani kush mund ta di asma ke marrë dhe bijën time të vetme, bijën time të dëshëruarën." Kur u gdhi e shtuna e të vdekurve, mama vajti të varret e të bive. 12 djem kish pasur, 12 varre kish tani. Mbi çdo varr ndezi nga një qeri e bëri nga një vajtim, por mbi varr të Konstantinit ndezi dy qerinj e bëri dy vajtime. Qau me nga shërim e thiri 3 herë: "O biri im, o biri im, o biri im." Edhe 3 herë të tjera: "O Konstantin, o Konstantin, o Konstantin." Pastaj u shem për dhe, pushtoi gurin e varrit e u trua: "Konstantin, o biri im, kush besa që më dhe, se do të më sillje Dorontinën të të motër? Besa jo të vdiq bashkë me ty e kalbet në varë të zi." Kështu tha dhe e lau gurin me lotët e syve. Në mesnat, Konstantini u ngrit nga varri. Guri varit u bë kal i zi si nata. Edhe dhe u i zi u bë shale ze si nata. Rotula që mbante gurin u bë fre i argjend. Trimi i hipi kalit u përkull për para, uli kryet dhe i ra me shpuret. Kaptoj si fry male e fusha, o dhe lume një përrejn, la prapakatunde, kodra e pyje. Konstantini arritit e shtëpia e sëmotrës kur kish dal djeli. Ajo dit ndodhi dit e kremte. Në shesh, për para shtëpis, gjeti të bitë e sëmotrës, niprit e ti, që loznin e vraponin pas dalën dysheve. I pyeti: "Bitë zemrës, kur zonja mëma juaj?" "Konstantin, o zoti lal," i than ata, "mëma jon po hedh valli në fshat, atje tek bëhet dasmë." Konstantini shkoi shpejt tek vallja e parë. Pa një luzmë vashash të bukura te kërcenin e vallzonin dhe tha me vete: "Të bukura jeni moj vasha, por për mua nuk jeni, sepse unë s'jam nga kjo botë." Dhe u afrua të pyes:
gëzuash o vasha të bardha, ashme ju Dorontina, motra ime. Shko për para trim, se do t'a gjesht e kërcen hareshën veshur me petë të ndritur ka difeje. Kostandini vajtit e gvalja dytë dhe u ma të pyes për sëri, po Dorontina e pa vet e i thiri. Kostandin o im vëlla! Dhe Dorontina ju afrua edhe e përqafoi. Kostandini i tha, Dorontin motra ime, e edhe shkojmë, të të zonja mëm në shtëpi. Më thuaj vëlla, si të vi unë atje? Po të më doj për gaz, do të vete të marrë stolit më të mira. Po të më doj për helm, do të vete të vishe me të zeza. Eja motër ashtu si e. E mori në vithet të kalit. Kali ikën si shakullim. Ata ka përcenë si në ëndër male e fusha, pyje e kodra, lumenje për renjë. Hëna e ujtë kanë shtangur lartë e shikojnë me të druajtur. Gjatë udhës, motra e pyet vëllan. Kostandin, vëlla im, përse shpatullat e gjërat janë mbuluar me mykë? Dorontin, motra ime, shpatullat mi kanë mbuluar pymi i shkluhave në luftë, se në vendin ton u bën luftra të mëdha, erdhën armiqtë të na shkelin dhe ne të gjithë dolëm të luftojmë. Kostandin, vëlla im, përse flokët e dredhur i ke tërpluhur? Dorontin, motra ime, gjatë udhës kishte shumë pluhur dhe mi pluhurosi flokët. Kostandin, vëlla im, përse vëllezrit e mi të bukur si drita, s'kan dalë për parat na presin? Dorontin, motra ime, dofta janë e lodër e s'presin që të vemi sonte. Kostandin, vëlla im, përse dritaret e shtëpis janë sot mbyllur krejt? Dorontin, motra ime, i kemi mbyllur se frën nga deti era e fortë e dimrit. Kur erdhën pran kishës, Kostandini i tha së motrës, ti shko për para se unë dua të hy të përgjunjëm. Kostandini shkoi e hyri prap në vartëzi. Kali u bë prap kur, shala u bë dhe, freri i argjend u bë rrotull. Dhe për sëri rreth e për qark zotëroi heshtja e një vdekje. Ndërkaq Dorontina ngriti shkallët dhe trokiti gasment në derë. Mëm, hap ma derën. Kush je ti që trokollin aty te dera? Hap ma zonja mëm, jam unë, bia jote, Dorontina. I këtu tje nga ke ardhur o vdekje shkret. Ti me more të 12 djemët e tani ke ardhur të më marrësh edhe mua, që të mos e shoh më Dorontinën time? Që po thua ashtu, zonja mëm? Nuk ma nje zërin? Besa, zonja mëm, jam unë vetë, Dorontina jote. Mëma ja hapi derën. Kush të soli këtu, o zemra ime? Më soli Kostandini im vëlla. Cili Kostandin më i bi? Kostandini im ka vdekur bashme të 11 vlesrit e tjerë, u vra në luft. Dhe si rinin të dyja, njërat e pragu e tjetrat e dera, plasën si qelqi me verë.